Shfrytëzo kohën në shoqërimin e njerëzve të mirë të cilët ja dinë vlerën e kohës. Shiqo pak rrethin vëlla. Shokët e tu këqyri, kush do ta humb kohën? Prind shumë mirë e dinë këtë çështje. Prandaj dhe ja u kontrollojnë prind e devotshëm, prind e ndërgjegjshëm. E dinë shumë mirë kur fëmiu i tyre nuk e ka shokin e mirë dhe sa herë kem një prind të thonë, vallahi mund çaf filani. Pesi ka nis, mush shoqënu me ta. Jam se cigaren, jam se drogën, jam se rakin, jam se zinan, jam se rrugë të këqia, se shumë mire po të mdjallin, po aje mund qafë. Se ka thot pejgamberi a.s. njëri është në dilin e shokut vetë, pa ndesh që qoje si cili për juve qëfar po shoqëron, kjo hadithi Resulullah s.a.s. Kënd po e shoqëron, këqyre ka thot pejgamberi a.s. Se shoki të men qafë, shoki të ngritë, shoku të poshtron. Koha shumë shpejt kalon. Dhe këta shok, në ditë kiametit, ka thonë mamet sëmë, këta janë armiqët matë mëdhaj të njëri tjetit, shok të interesit haramit, në kësaj botë janë armiqët matë mëdhaj të njëri tjetit dhe gjykimit. Andaj shoqërohu me njerës të mirë, shoqërohu me njerës të cilët ty kanë me të mësu hajrin. E shenë një shok në klasë, falë namaz, shkonë në për ligjërata islame, e shenë se ky nuk për humë kohën, nuk e shenë për kafiqe, në për harame, në për zina, është njëri që e ka dertë kohën e vetë, ruhet prej haramit, atëherë shëqëru me këtë vla. Se shërë nuk ishe. Ka thonë Mamed Arisram, shembulli ati që shëqëruot me nirin e mirë, është si kur shembulli ati i cili shkon parfymeri. Edhe nëse nuk blenë për parfymit, spaku del me erë të mirë. Dësa shembulli ati që shëqëruot me shok të keqë, është si shembulli ati që shkon të farkatari, të kovaci, edhe nëse nuk merë prej hekurit, nuk blen hekur, merë erë edhe dzidza. Erë të keqë. Edhe dzidza, mjë djekë teshat. Andaj ti, shoqërohu me të mirin që i vjen, edhe era mirë edhe punën e mirë. I ka fjalët e mira, fjalët e buta, nuk është shok që kur qeh ty të ofendon, unë po habitëm lozën me rininë e sotit, kur po i shofë në për rrugë, qëfar fjallurit fliqët kanë ndërmjet vetë. Vallaj, po habitëm, dhe qëfar bot kuptimi i shokut është, kur njëni tjetën e shokën, ku jebe në, ku jebe tezën, ëbë, majmë, a motrat ty, kjo zgardhë jetë në. A jashan motrat, jashan nonën, jashan tezën, jashan kretë, ose ku jebe kalibë, o të lume, ku jetë i kështu, ku jetë, kjo kujtën se shokë ka, njëri një siri ofendën. Që kjo shoka? Kjo nuk ka shokë, blazën. Se presionetit është me e thirë njërin me emrat që a i dëshiron me i një ato emrat, që i dënë ato emrat. Thire shokun tënd me emrat ledhatus që a i ka qef me i një. Që ja bën qefin. Ku jebe gjenibe, po ku jebe bukurëshbe, valla car jeti, kështune je, ose ashtune, që me i dhonë kurajo me vazhdu shoqërimin me ty. Po mos e bën hiperbolizimin edhe me rritë bosje, frajereja. Don zhuaj, këtë femnat për rateje, mja rritë me në për të keqë. Dhe, foli emnat të mirë, jo për me shti për të keqë. Valla, carje, kusht, cërë cë mërë të sëndë bonë, se di babë për shtrinë për toke, mja rritë halo për të keqë, me ndërë. Për kundra zi, thire me emnat të mirë, që me qenë sebep, që atane me vazhdu me të mirët e tyne. Pandaj, shiqo, si ka thonë një poet, nëse jeton me një popull, shoqërohu me të zgjedhurit e tyne. Mos shoqëro të poshtrin se bëhesh i poshtër, mos pyet për një njeri, por pyet për shokun e tij. A thot popullit e ne, mos më kallëzo kush jemi, kallëzo shokët, ka e ki. Mos u shoqëno me të poshtrin se bëhesh i poshtër. Mos më kallëzo ti kush je, shokët këqyria. Mos të thote, qëre, unë e kom fakultetin. Une kom kry me qekaq nota. One, këshira shok njëre, shëqnin qëfar i ka? Me ko shëqnohet ky? A i ka njerës të rrugës hajrit, apo i ka njerës të rrugës shërri? Se njëri që shto vetë vla, let e prana shëqnin e ati që përngjasën me këta. Si tjenë brendësi i mirë, ti su në dorën të keqin, ti pianicin su në dorën, drogirashin su në dorën, ti zinaqanin su në dorën, ti rëndësanin su në dorën. Për shumë neve këna pysin dhe një herë, a bon më shëshnu me zina qarë.
Jo ma lartë se dje, patëm një pyetje për një vllau telefonat. I tham, këtë varet për gjendjes tënde. Nëse shoqërimin tënd ti je aftë që atëne me mund me largu prej rrugës keqe, shoqëro për një periudhë kohore dhe mundohë me largu. Por nëse po shoqënohesh ai është hajgaregji dhe po ki qef mu shoqënu me tënde se ai ka femna të mira, ti po shoqënohesh me femna të mira, largo prej këtij shokut se ka mundësi me të shtin bataklëkin e njëjtë sikur që ka ra vetë.